Se e kanë për turp se s'kanë bo asgjë. Lere që s'kanë bo asgjë, po ndoshta i kanë shërby anës të kundërt. I kanë shërby anës të kundërt, e kanë sabotu luftën, kanë propagandu kundër lufte, pa dash me kalu në politik, pa dash me kalu, sinqerisht po të them, Albin Kurtit ju ka ofru t'jetë në UÇK, ju ka ofru ja uniforma, edhe hajde hynë rresht, mos shko mo në Prishtinë, se pas largimit të misionit verifikus KVDOM që o quj qaj Vokeri. Jo, rrim te Albin Kurti, se kjo është shumë e rëndësishme kjo. Albin Kurtit i thej që i është ofruar për të qenë në UÇK. Po, Likoc, Kur? Në mars 99-ës. I kanë thënë që hajde në UÇK. Po, jo, ai ka qenë në Likoc në vizit me Adem Demaçin, me legjendën e Shqipërisë. Edhe ka qenë se ai ka qenë sekretar ose përkthyesi Adem Demaçit pranë zyrës përfaqësuesit politik për UÇK që ka qenë në Prishtinë, zoti Demaçi. Dhe ai nuk pranoi? No, nuk ka pranu, kanë qenë në territorin e Drenicës, pranë shtabit përgjithshëm, edhe i kanë thonë, mos u kthen Prishtinë. Nuk jeti kalibri Adem Demaçit që Adem Demaçin e ka njoft bota. Ty mund të arrestohesh edhe prej serbëve. Ja uniformen, hyn rresh, e ke edhe për siguri tënden. Dhe i tha jo? E ka refuzu. Lere që e ka refuzu. S'ka marrë pjesë në rreshtimin, janë fotografit ku këtu është rreshtimi që i ka nep rivis që quhet në ushtri, ja, këti zotit Demaçi, Albin Kurti është në anën e kundrët atje. Po pse arrestuan pastaj Albin Kurti? E ata duhet me dit interesi a ka qenë i serbëve apo i këtij pse u arrestu. Jo, kjo është një akuzë shumë e fortë, zoti Uskaj, tani mos po bëni dhe ju të jeni gjë që po bëjnë ata të tjerë. Jo, ndëgjoj çfarë po. Unë nuk mund të them. Të jemi korrekt. Të jemi shumë korrekt. Unë kemi deklaratat e bashkëburgosurve zotit Kurti që tregojnë për sjelljet e tij në burg. Një ndër to është ku i lejohet zotit Kurti të jep intervist nga burgi i Pozharevacit. Të vinë gazetarët e botës, edhe zoti Kurti del të jep intervist. E tjetra është, zoti Qafoku, i vetmi i burgosur, apo i kindapuar, që pe quj, po kalojnë, po bëhem me Kurtin këtë rast, që o liru me urdhër të Koshtunicës, presidentit serb, është Albin Kurti. Ti je duke akuzuar, është dokument. Jo, duke akuzuar Kurtin si njeri i serbëve? Mos qoftë njeri i serbëve, veprimet e tij deri tash kanë treguar se është në shërbim serbëve. Kjo është një akuzë shumë e fortë. Edhe është e bazume. Thash, presidenti serb e ka lëshu urdhër për faljen e Albin Kurtit. Pse presidenti serb nuk e fali vllaun e Recep Selimit? Pse presidenti serb nuk e fali Nait Hasanin? Pse presidenti, që kanë qenë ma figura se Kurti? Nait Hasani është bashkëluftëtari i Adem Jasharit. Nait Hasani ka qenë 5 ose 6 e parë e celulave të UÇK-s Drenicë, Llap, Dukagjin. Pse nuk u liru Nait Hasani? Pse u liru Albin Kurti? Edhe një rast për Kurtin, pa kalu në politik. 98-ën, zoti Kurti, kur ka qenë ajo kanë Kosova Network Action, do të thotë rjeti organizatave jo qeveritare të Kosovës, bla bla bla, e në Beograd, ju lutem, lypne në YouTube, në Beograd, ka qenë një njeri privilegjuar të majtë fjalime, të thonë, ne çështjen e Kosovës nuk duam të zgjedhim me luftë. Jam kundër lufte. E ke me ze figur, edhe ju bëj lutje gjithë atyre që kanë një argument kundër, të dalin të të demantojnë. Okej, tani, kemi lideret e UÇK-s në Hagë. Çfarë të dhënash ke? Çfarë po ndodh me procesin dhe është në fund? Okej. Pritet, me 16 shtator do të thotë është shpallet verdikti, e kanë konfirmu tash mos pështyn se e kanë caktuar edhe orën. Po, qa ore? Ora 10, po, 10 mëngjes. Atë sa do zgjas, nuk dihet aty procesi, po, por do të fillon. Po. Na kemi qef më liru gjithë, edhe urojmë që të lirohen gjithë. Disa informacione që kemi, thojnë, dikush nga ta do dënohet, po Hashimi do të lirohet. Kemi informacione po që do të lirohet presidenti. Urojmë që të lirohen gjithë. Mos të kesh kuptuar. Do Hashim tha që lirohet. Po, detyrimisht. Tani ti po jep një lajm të jashtëzakonshëm dhe unë kjo na kënaq. Urojmë edhe herë të lirohen gjithë. Po. Ata poshtërsinë e vet mundohen ta justifikojnë disi, se 6 vjet ti majsh n'burg. Dhe ju jeni i sigurt që Thaçi lirohet, por nuk është e sigurt për tre të tjerët. Po, nuk jemi të sigurt për tre të tjerët. E rëndë është. Është shumë e rëndë. Për të tre të tjerët, po, po gjithsesi është një lajm i mirë që lirohet presidenti. Lideri, lideri i UÇK-së. Lideri i UÇK-së dhe presidenti i shtetit. I shtetit, ja. Dhe kryeministër, se po president që... Kryeministër, presidente, drejtori i drejtorisë politike të UÇK-së, do të thotë prej strukturave para të UÇK-së ka qenë. Një nga dëmet më të mëdha që i është bërë Kosovës mbas luftës. E vërtetë. Megjithatë ky është një lajm i mirë, fjala jote në vesh të Perëndisë dhe urojmë që 16 gjithë lirohen. Do jesh në Hagë në 16 Besoj që po. Ti do jesh në Hagë, do presësh atje. Do të më premto, më premto këtu që do bëjmë një lidhje nga Haga. Nga Haga, po të premtoj. Do të dhe do të të shikojmë situatën që të kemi dhe Thaçin në lidhje. Do të jetë edhe një pjesë e protestës aty tu e prit lirimin e Thaçit. Po. Kryetari i AVL-së Hysni Gucati është tu u marrë me... Do organizoheni, domethënë? Do të organizohet një marsh atje tu prit për vendimin. Në gjitha qytetet e Kosovës do të ketë led wall për tu e prit. Ah. Edhe kuptohet serbët ka dojnë me bo protest me të 15-in që të kërkojnë dënimin e tyre. Serbët po, po, në Beograd, po, e kanë lajmëruar në Beograd? Që të kërkojnë dënimin e tyre. Po ça janë këta të organizuar? Jo, po çfarë? Shteti, shteti i organizuar, natyrisht. Se është një tmerr i tyre. Okej, kalojmë te foto tjera, po shyqyr na dhe një lajm të mirë, Astrit, dhe të falenderoj shumë për këtë. Këtu? Këtu atë vizitë që është para shpalljes. Po, ishte një dhe. Po. Foto tjetër? Ja, aty shifet vetëm pak varri i atij që ka vdek me neve. Këtu jemi në ceremoninë e varrimit atij luftëtarit. Keni qëlluar besoj në ajër. Po, po, natyrisht. Gjithë jemi në... Qartë. Foto tjetër? Rreshtum aty. Ndoshta s'ka më. S'kemi? Ja. Kjo ishte foto? A, i paskem kaluar. Uh, kjo e lirimit të Thaçit është me vërtet, por pyetja ime është, nëse kjo ndodh, dhe besoj do ndodh, se ju i keni informacion të sakta, ndryshon politika në Kosovë? Uh, Qëre, s'po du me opinion, sepse ajo është hala mrenda. S'du me mos t'i ndikon diçka në vendimin, sigurisht vendimi tash u marrë, po vetë emri Hashim Thaçit ka ndikim në politikën e Kosovës. Natyrisht që do të ketë ndryshime. Ka ndikim, mos të them do të ketë ndryshim, se po paragjykoj, mirë po do të ketë një ndikim të jashtëzakonshëm në skenën politike të Kosovës, brenda Kosovës. Do ndryshoj. Si e parashikon ti? Çfarë do ndryshoj? Po sigurisht që këta që duartrokitën dhe nuk e ndihmuan fare procesin e Hagës. Po? Po mendoj nuk e ndihmuan fare të kidnapuarit e Hagës. Për ata nuk do të jetë lajm i mirë lirimi i tyre. Edhe po më detyron... Kjo është një turp, zoti... Ah, okej. Po më detyron, po më detyron u kthy te pyetja jote më hershëm se më the pse pe bën Albinin kështu. Është dokument nga Haga. Ku Albin Kurti drejtohet Hagës dhe i thotë, Vizitat që i bëhen Thaçit nga familjarët, nga vëllezërit. Thaçi po flet për politikën dhe zgjedhjet në Kosovë. Edhe është letër e konfirmume nga institucioni i Hagës, edhe është sot po të pyesësh ti dhomat e specializuara, ta japin atë kopje, ku për hir të asaj letre që e dërgon Albin Kurti, Hashim Thaçit i kufizohet takimi me fëmijët, një djalë e ka ai, i kufizohet takimi me vëllezërit, edhe i kufizohet takimi me bashkëpunëtorët më të ngushtë që ka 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 qenë gjatë gjithë periudhës pas luftës në Kosovë. Është dokument zyrtar që Albin Kurti i drejtohet Hagës që thotë kufizojani kufizojani takimet Thaçit sepse ai po flet për zgjedhjet në Kosovë. Kuj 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 i ndihmon kjo? E për, po du me dalë te pyetja jote, lirimi i tij, po? natyrisht që... E trëmb. E, natyrisht që e trëmb. E trëmb Kurtin. Absolut. Tani, për situatën politike në Kosovë, që brenda si bje, një vit e gjysë janë tre zgjedhje. Po. Dhe është, është një turp, është një skandal. Si e analizoni? Okej. Politikë, po du me ta bo një analogji. 98-ën, po? deri në 2002-ën, kanë qenë Kongresi Amerikan dhe Senati ka qenë 49 me 50. Me 51 më fal. Për një votë, Arrit te kongresi me bo kompromis me senatin, republikan dhe demokrat. Demokrat. Që Roland, po t'i votojmë qëto ligje, po i kemi dy vota mongi, hajde votojnë ju këto, pi bashkojmë votat. Albin Kurti e ka një problem, thot, ok, e ka fitu qeverinë, populli ja ka e votën. Kur zgjedhjet në Kosovë s'janë kontestu asnjëherë. Atë në ato lexu, ja kanë uru fitoren o krejt. Problemi është këtu, ti nuk ke vota me zgjedh presidentin. Çka mendon ti? Unë jam parti politike në këtë rast. Supozojmë. Pse ta votoj unë ty kandidatin tonë? A bojmë kompromis? Albini nuk është njeri i kompromisit ku është në pyetje pushteti i tij personal. Edhe këtu janë argumente. A afronte.